A e dini që alfabeti që përdorim sot është shumë më i ri nga sa mendojnë shumica? Ja disa fakte të vërteta dhe interesante për alfabetin shqip. Fakti i parë. Alfabeti i Shqipes nuk ka qenë gjithmonë me 36 shkronja. Para vitit 1908, shqiptarët përdornin 4 alfabete të ndryshme: arabisht, greqisht, cirilik dhe latinisht. Në disa zona edhe brenda të njëjtit qytet shkruajmë alfabete të ndryshme. Fakti i dytë. Kongresi i Manastirit më 14-22 nëntor 1908 vendosi përfundimisht alfabetin që përdorim sot. Delegatët ishin nga të gjitha vilajetet shqiptare të perandorisë osmane dhe u bashkuan për të bërë një vendim historik, të njësonin shkrimin e gjuhës shqipe. Fakti i tretë. Në Kongresin e Manastirit nuk u vendosën menjëherë 36 shkronja që njohim sot. Ishin 2 variante të propozuara, një alfabet i thjesht dhe një i përzier. Vetëm më vonë u unifikuan plotësisht në versionin aktual. Fakti i katërt. Shqipja ka disa shkronja që nuk ekzistojnë në asnjë gjuhë tjetër në këtë font të saktë. Kombinimet dh, g, ll, rr, th, h janë të gjitha të konsoliduara si shkronja të veçanta, jo si 2 shkronja radhazi. Kjo e bën alfabetin ton unik në Evropë. Fakti i pestë. Disa prej shkronjave të sotme u përdorën për herë të parë nga shoqëria e të shtypurit shkronja shqip në Bukuresht në vitin 1879. Ky ishte edhe botimi i parë i rëndësishëm ku shqipja u shkrua me alfabet të bazuar plotësisht në latinisht. Fakti i gjashtë. Alfabeti latin u zgjodh jo për arsye fetare apo politike, por sepse ishte më i lehti për t'u mësuar, më ekonomik për t'u shtypur dhe më i përshtatshëm për tingujt e shqipes. Kjo u mbështet nga intelektual si Naim Frashëri, Luigjë Gurakuqi dhe Gjergj Fishta. Fakti i shtatë. Alfabeti shqip u bë simbol i rezistencës kombëtare. Pas Kongresit të Manastirit, Porta e Lartë Osmane ndaloi përdorimin e tij dhe arrestoi ose persekutoi shumë mësues që hapnin shkolla shqipe. Por shqiptarët e mbrojtën alfabetin me çdo kusht. Fakti i tetë. Pavarësisht se alfabeti u vendos në 1908, ai u njoh zyrtarisht nga shteti shqiptar vetëm pas vitit 1912, me shpalljen e pavarësisë. Që nga ajo ditë, alfabeti me 36 shkronja nuk ka ndryshuar asnjëherë. Alfabeti shqip nuk është thjesht një sistem shkrimi, është një prej arritjeve më të mëdha kulturore të kombit ton. Një vendim i marrë mbi unitetin, arsimin dhe identitetin.